Sa për kam patur një komunikim në Zoom me disa nga drejtuesit kryesor të Bashkimit Evropian, përfshirë komisionerin për zgjerimin Oliver Varhelin, kryetarin e Komisionit të Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian David McAllister, drejtues të tjerë të lartë të Bashkimit Evropian, të Parlamentit Evropian, ku kanë folur edhe për ndihmën e jashtëzakonshme që Bashkimi Evropian i ka ofruar Shqipërisë, por edhe për ndihmën ekonomike dhe ndihmën në sektorin e shëndetësisë që Bashkimi Evropian do t'i ofrojë Shqipërisë në të ardhmen. Një gjë është e qartë si drita e diellit. Për shkak të dështimit të Edi Ramës, Shqipëria është sot në krizën më të thellë ekonomike krahasuar me çdo vend tjetër të rajonit. Në 8 vite, Edi Rama i ka rritur taksat duke u marrë shqiptarëve 3 miliard euro më shumë. 97% e shqiptarëve paguajnë sot më shumë taksa se 8 vite më parë. 40% pothuajse e të ardhurave të biznesit shkon kosto e taksave të rritura të Ramës. Numri i shqiptarëve që kanë humbur vendin e punës është më i lartë në rajon dhe ndihma ekonomike që qeveria e Edi Ramës i ka dhënë shqiptarëve është më e ulta në botë. Dhe kjo është arsyeja pse Shqipëria është sot vendi me krizën më të thellë ekonomike në rajon dhe çdo vend tjetër ja ka dalë të përballet me pasojat e pandemisë me sukses shumë më të lartë sa i përket të gjithë këtyre treguesve, në veçanti gjendjes ekonomike të familjeve shqiptare, gjendjes ekonomike të biznesit shqiptar dhe mundësisë për të përballuar koston e jetës. Ky është realiteti dhe kjo nuk mund të fshihet. Lajmi i mirë është që ditët e kësaj qeverie janë të numëruara. Tirja i qeverisë që ju ka marrë parat shqiptarëve, ju ka marrë parat familjeve shqiptare, ku 97% e shqiptarëve paguajnë më shumë taksa, ju ka marrë parat biznesit shqiptar, dhe këto para në vend që t'i kthejnë në shërbime dhe në investime, ja ka dhënë një grushti klientësh të vetë,